ndahet nga jeta Ryan Dunn, një nga protagonistët popullor të telefilmit të MTV's Jackass. 34-vjeçari gjeti vdekje në një aksident rrugor në afërsi të Filadelfias në Shtetet e Bashkuara, ndërsa u dhëtonte me një Porsche G3T së bashku me një tjetër pasager. Dunn njihej si shkatruesi automjeteve në serialin që më pas u shndërrua në film. Lajmin për vdekjen e aktorit e bëri të ditur nëna e njërit prej personazheve të tjerë të Jackass. Pakor për para ngjarjes, Dunn kishte postuar në Twitter një foto të tij, duke konsumuar alkol me miqt, por që u hoq menjëherë nga rrjeti. I lindur në Ohio, por i rritur në Pensilvani, aktori njihej për gjërat e çuditshme që bënte. Autopsia pritet të zbulojë dhe shkakun e aksidentit, nëse ai ka ndodhur nga konsumi i alkoolit pas publikimit në revistën TMZ, të faktit se Dunn kishte konsumuar 6 pije alkolike përpara se të ngiste makinën, apo nga shpejtësia e madhe. Duke folur për vdekjen e Ryan, presidenti i rrjetit MTV, Van Toffler, deklaroi se të gjithë ishin të pikulluar nga humbja tragjike e tij, një pjesëtar i të dashur të familjes MTV-s për më shumë se një dekadë.